Prej 57 vitesh punon si ustaj i riparimit të bicikletave. Koço Treska është një korçar i vjetër, i dashuruar me zanatin e tij, të cilin thotë se nuk e ka braktisur asnjëherë, por punon me qejf, ashtu si ditën e parë. Am mbyllur në punë 3/7/67, si nxënës, si shetira. Sa më vonë duke marrë kategori. Nuk ka pëlqyer zanati. Kur kam mbyllur, nuk jam rëzitur ndonjëherë me këtë punë. E kam punuar me qejf. Po të mërzit punë, duhet ta lesh. Kam 9 vjet në pension. Punoj akoma se kam lënë punë as edhe një ditë. Usta Koço punon në një dyqan të vogël të ndodhur në pazarin e Korçës. Ai ka klientët e vet të përhershëm, por edhe të tjerë të rinj, e megjithatë ai tregon se puna nuk është më si dikur, edhe sepse sot bicikletat përdoren më pak, por edhe sepse tashmë bicikletat e reja nuk sjellin më aq shumë defekte sa më parë. Bicikletat janë shumë të mira tash. Nuk kanë shumë defekte siç kishin më. Janë sofistikuar ato bicikletat. Nuk janë të thjeshta. Zanati nuk të lë pa buk. Kjo filozofi e Usta Koços e ka shoqëruar gjithë jetën, së bashku me pasionin e tij për bicikletat. Megjithse nuk arriti t'ia përcillte fëmijëve të tij, ai tregon se sot të rinjt nuk janë shumë të interesuar për të mësuar këtë zanat. Zanatet të gjitha në përgjithësi duhet të ruhen. Jo vetëm bicikleta, që është shumë e nevojshme. E sportive, për shëndetin, lëvizën e bicikletës, shumë e mirë. Rekomandohet edhe nga mjekët. Ky zanat nuk është kërkuar, as vjen njëri të pyet që të vi të mësoj të bëj. E di këta të rinë të kanë mentalitet tjetër. Unë që e shikna që t'i jem jam një të rinë zanati, as nuk e mendojnë të mësojnë në bicikletë. Janë shumë të rallë, kanë qepë, po. Ta shikojnë, jo të punojnë. Aleko Kita është një mik i vjetër dhe klient i rregullt i Usta Koços, pasi të dy ndajnë pasionin për bicikletat. Që në fillesat e para që Koço ka filluar zanatin, kam qenë klient i tje. Është Usta i mirë, natyrisht ka një eksperiencë të gjatë kohë. Ne jemi shumë të kënaqur. E kemi edhe si shlodhi kur vim që vim në Koçë. Në qytetin e Korçës numërohen me gishtat e dorës bicikletarët, të cilët në shumicën e rasteve janë zanaçinj të vjetër, ndërsa të rinjt në këtë profesion janë të paktë.